Pra, po, jo, po, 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 ta thashë shumë mirë. Konventën e Vjenës. Ta thashë shumë mirë pra që raporti gjithmonë me qeverinë me përfaqësimin Jo, zyrtar pra. Po ndjesë fjalën për Withersin që tregonte historinë e mollës krimbur atëherë, pa dyshim është akt flagrant i mungesës së i mosrespektimit të rregullave të diplomacisë. Jam dakord, po gjasat që të ndodh sot nuk janë. Që të dalë ambasadori amerikan dhe të thotë Rama duhet të rrëzohet dhe ne mbështesim revolucionin politik. Nuk ka nevojë të thotë, ka gjuhë tjetër, ai ka gjuhë diplomatike. E bën në kuptimin e mbështetjes ndërkombëtare. E bën në Rumani më, e bllokuan atë se s'po më kujtohet emri. Po gjithsesi po, po Brenton, po, kandidatin që në fakt fitoi, që po, po e etiketuan neonazist e nacionalist. Pro ruse. Po edhe në Shqipëri nëse do dilte një neonazist do ta ndalonin. Unë s'e kuptoj pse s'ndalojnë komunistët, se në Çeki edhe në Poloni është shpallur si organizatë terroriste Partia Komuniste direkt pas rënies së komunizmit. Në vendet tona nuk u shpall. Po po, kjo është. Pra po thua Brenton në raport me ndërkombëtarët deri tani janë thjesht duar jashtë në këtë histori. Nuk kanë askush pse të mbaj shpresë që do vijë zgjidhja nga jashtë. Zgjidhja unë besoj që vjen vetëm nga këtu dhe vjen vetëm në zgjedhje. Tani hajde diskutojmë pastaj një emision tjetër, a i vjedh zgjedhjet, a i përdor bandat, a përdor manipulimin, a e ka fryrë administratën publike në atë masë që çdo familje shqiptare ta ketë një në administratë që s'ka ç'bën e do votoj pro Ramës. Pra hajde të gjitha këto t'i diskutojmë. Po në fund me zgjedhje mund të largohet, përndryshe s'jemi duke folur më për demokraci. Hajde pastaj diskutojmë se si largohen tiranët dhe autokratët ndryshe përveç se me demokraci. Anmer, ndërkohë, si e shikon në çështjen e ndërhyrjes së SPAK me Arbrin e nisa si bisedë, pse po vonon në kërkesa për Ballukun, duke qenë se ti je denoncuesi kryesor i Ballukut publik në median shqiptare? Unë mendoj që SPAK aktualisht është në një situatë, më duket si një pulë e shastisur. Pra, një pulë që një institucion që ka pirë ujë diku dhe tashmë është i trullosur dhe s'di të gjejë rrugën dhe orientimin. Për mua SPAK ka humbur orientimin nga situata e ndikuar nga situata politike, ku presioni që po i bëhet institucioni, dhe unë mendoj që edhe një lloj këshillimi të mundshëm nga ndërkombëtarët, sipas mendimit tim, që po i lë ata në moment pritje. Dhe ndërkohë SPAK veproi me shumë vonesë për çështjen Aruba, 8 vjet pasi kishte përgjimet aty, në një moment kur e këshilluan që të vepronte. 8 vjet 8 vjet kishin që ishin përgjuar dosja Aruba, që u arrestua Ilir Shtufi, grupi Koçeku edhe shumë të tjerë, ishin përgjuar në 2018 në Sky ECC dhe u veprua në 2026. Pra, unë mendoj që këto periudhat e sulmit që SPAK-u përdor për shumë çështje, unë mendoj që mund të jetë dhe strategji, por disa herë domethënë lë edhe për dëshiruar dhe për të kuptuar që SPAK-u mund të bëjë një manovër ose individ brenda SPAK-ut mund të bëjë manovra të ndryshme, qoftë manovra ndikimi, presioni apo korrupsioni, që nuk përjashtohet, dhe bën SPAK-un që her pas here të humbas atë besueshmëri në publik dhe ta bëj si institucion që her pas here të shihet si i kapur nga politika. Po, nuk lexon këtu një vullnet të investitorëve më të mëdhenj të SPAK-ut që janë amerikanët dhe Bashkimi Evropian në raport me Unë ta përmenda që mund të jetë një këshillim i ndërkombëtarëve që SPAK aktualisht të qëndrojë tërhequr për mos prishur një balancë të mundshme politike. Për shembull, po të jap një version. Unë mendoj që SPAK në qoftë se mund të jetë këshilluar nga ndërkombëtarët, sipas të opinionit që kam unë, dhe mund të jetë thënë, zotëri, në qoftë se ti arreston Belinda Ballukun, ajo mund të tërheq 10 apo 12 deputet mbrapa dhe mund të rrëzojë qeverinë e Edi Ramës që neve nuk është në interesin tonë të largohet. Pra një opsion mendoj. Ai ka 11-12 deputetë në Unë mendoj që i ka. Mendoj që i ka. Almeri gjithmonë thotë që i ka. Unë mendoj që i ka. Pra, unë mendoj që ky është një skenar i mundshëm, por unë Pra, ndërkombëtarët me këtë logjikë, me këtë skenar nuk e duan largimin e Ramës nëse është kështu. Po, unë mendoj që është një skenar. Pra, unë mendoj që ndërkombëtarët gjën kryesore në këtë vend kanë që të ketë stabilitet. Pra, gjërat të funksionojnë, gjërat të kenë, ju duhet lexoni çfarë ka thënë në prezantimin e platformës tij ambasadori i ardhshëm, ambasadori që do vi, i cili tha në Senat që unë do të luftoj, do të mbështes bizneset amerikane, do të luftoj, pra ai foli si një kandidat për kryeministër për punët e Shqipërisë. Pra unë do të mbështes luftën kundër krimit, Luftë kundër trafikut, pra u zotua, edhe Yuri Kim u zotua, u zotua për një betejë të tillë. Pra unë mendoj që linja e e SPAK-ut në fushën në bashkëpunim me DEA-n, në fushën kundër krimit të organizuar do të jetë e vazhdueshme. Por aktualisht kjo stepje mua nuk më pëlqen. Unë mendoj që aktualisht SPAK-u është vënë është vënë nën trysni dhe presion mendoj nga politika shqiptare. Nga politika shqiptare apo nga ndërkombëtarët? Unë mendoj, unë mendoj nga politika, pra unë ta dhash skenarin nga ndërkombëtarët. Po, po, ka dhe, a, ka dhe një skenar tjetër pra, nga politika. Unë mendoj që është nga politika. Unë mendoj që mund të ketë, shiko, unë unë e kam thënë dhe kam përmendur me emra, ta them dhe ta përsëris përsëri, që brenda SPAK-ut ka prokurorë të cilët përmjet vettingut manipuluar nga njerëzit e Taulant Ballës, kanë kaluar vettingun dhe janë aty në shërbim të Partisë Socialiste. Unë të kam përmendur dhe emra dhe unë e besoj që ka njerëz të tillë aty. Dakord. Pra njerëz si Edvin Kondili me shokë. Pra unë nuk e nuk e përjashtoj që këta njerëz mund të zvarrisin çështjen për të fituar kohë. Por nuk besoj që do t'i mbyllin dosjet. Dhe unë mendoj që ky efekt i politikës brenda SPAK-ut është i ndjeshëm dhe ata e ndjejnë që duhet të rrinë të tërhequr, duhet të rrinë më të rezervuar, duhet duhet presin momentin. Por ata vihen në gatishmëri mendoj unë SPAK-u, kur ndërkombëtarët i trokasin më fort se politika shqiptare ke dera. Dhe po, për çështje po, kur fillon destabiliteti nëpër rrugë, siç tha, ka një gjë, tha destabiliteti është tjetër gjë pastaj. Destabiliteti do thotë që edhe SPAK-u të marrë flakë, të djegin edhe SPAK-un ata. Kupton, nuk do thotë që nuk do thotë që një institucion bëhet më bëhet bëhet institucion i prekshëm, institucion vulnerabël që nuk më ka më formë institucionale. Po nga frika prej stabilitetit, a mund të reagojë SPAK-u? Nuk mendoj që SPAK-u dëgjon njerëz në rrugë. Unë mendoj që SPAK-u dëgjon investitorët e vet dhe interesat e tyre. Për sa kohë amerikanët shprehen që duan të sulmojnë korrupsionin në këtë vend, duan të të zhdukin krimin e organizuar, pra ato në atë linjë SPAK do vazhdojë, do veprojë. Ajo që po lexohet sot të paktën nga komentatorë është pse erdhi kështu si si rrufe në qiell të pastër ajo deklarata e Ulsi Manjës për sa i përket mandateve të prokurorëve. Dhe po lexohet kjo si një pazar midis politikës dhe drejtësisë. Pra, fakti që SPAK nuk po e çon kërkesën për imunitetin e Ballukut në në parlament dhe në këmbim po merr mandatet, po lexohet po lexohet si si pazar nga një pjesë e komentatorëve, po unë thjesht dua të pyes ty se në qoftë se neve do ta shikojmë në këtë qasje, unë mendoj që reforma në drejtësi Jo, nuk nuk e shikojmë ne, ne po themi, a e mendon ti këtë variant? Unë mendoj, unë mendoj që për për mendimin tim, mandati i prokurorëve i cili mbaron pas dy vjetësh do të jetë do të jetë do të jetë mandati i vetëm dhe nuk do ketë ripërsëritje të mandatit. Pra ky është një vendim i cili është marrë dhe këtë për këtë për këtë lloj vendimi janë shprehur më parë institucionet të cilët mbështesin SPAK-un, janë shprehur janë shprehur amerikanët, janë shprehur institucionet e drejtësisë, po, po është shprehur dhe kryeministri. Amerikanët janë shprehur për një mandat tjetër. Ka një gjë. Unë di të them një gjë që Rama vetë ka qenë njeriu që ka thënë që neve nuk mund të bëjmë zgjatje dhe nuk mund të shtyjmë po, Ka thënë jo, ka kohë për atë, ka po, pra, thënë në 2027, në 2028. Jo, pra u shpreh ai para disa kohësh dhe tha që nuk do ketë ndryshim mandati dhe ripërsëritje mandati pra, për të gjithë të tillë prokurorësh. Po, fjala e Ulsi Manjës po them unë. Po. Tani ka një gjë, në qoftë se kjo ndodh, siç e thua ti, ky ky në qoftë se operoj me këtë me këtë logjikë, do të thotë që reforma në drejtësi kthehet në një reformë të kapur totalisht nga pushteti dhe ata nuk janë më njerëz që i shërbejnë drejtësisë, por janë njerëz që i shërbejnë Ulsi Manjës dhe politikës. Të gjithë kjo trupë prokurorësh që ka besimin e qytetarëve, që kjo trupë prokurorësh ka besimin e ndërkombëtarëve, shkon në këtë pikë që mena vendos fatin e vet, pra luan për fatin e vet, do thotë që nuk ka asnjë ndryshim as nga Edi Rama nga Sali Berisha, të cilët kryejnë korrupsion, njerëzit që kryejnë korrupsion dhe kjo trupë është aty për të kryer korrupsion dhe për të mbushur xhepat dhe kjo dëmton interesin kombëtar, interesin e Shqipërisë. Arbër, protesta e zëmë se shkon skenarin e drejt asaj, drejt mos tërheqjes dhe vazhdimit përpara, ecjes përpara, e vendosur në, në kërkesat e saj. Nga ana tjetër, kryeministri Rama vazhdon me, me të njëjtin, me të njëjtin insistim për ta refuzuar ta dëgjojë këtë protestë. Rreziku është i një përplasje në kuptimin politik të fjalës. A mendon se këtë situatë mund ta zgjidhë dhe mund të zgjidhet nëpërmjet të përdorimit të SPAK-ut? Shiko, zgjidhje për të evituar një përplasje apo destabilitet? Zgjidhje që vijnë nga drejtësia penale për situata tërësisht politike, unë nuk jam. Unë jam njeri që kam mbaruar shkenca politike dhe nuk e shikoj asnjëherë zgjidhjen që të vijë nga një drejtësi penale. Pavarësisht se unë hyj te ata njerëz që. E kam besuar dhe besoj te kjo drejtësi e re penale. Nuk jam njeri që besoj me sy mbyllur, pra nuk jam një njeri i cili e ndjek në çfarëdo lloj veprimi që kam bërë, sepse kam patur disa raste që ata kanë patur shkelje në hetime. Kam patur abuzime madje, se shkelje është fjalë e ulët, po kam patur abuzime, kam patur zvarritje dhe unë e kam thënë dhe më herët, Shqipëria është në një fazë që nuk ka nevojë për një proces sot, pas 5 muajsh një proces tjetër, pas 4 muajsh një proces tjetër, sepse futemi në një rreth vicioz që e tejkalon arsyen se përse është krijuar kjo strukturë. Kjo është një strukturë e posaçme, që do thotë ka një mandat dhe nuk është një mandat i cili është në përjetësi. Është një strukturë e posaçme për një kohë të posaçme. Pra, për një periudhë kohe të caktuar. Dhe prandaj prokurorët kanë afat 7 vjeçar, mandat 7 vjeçar dhe nuk ngelen pa punë, kthehen në prokurorinë e rrethit. Pra, unë nuk jam dakord që të ketë një shtyrje të mandatit të të prokurorëve sepse kujt ja kërkon këtë shtyrje? Ja kërkon atyre që ti lufton. Pra dhe automatikisht nëse ti ja kërkon atyre që i lufton, i kërkon një favor i cili është përtej kushtetutës, sepse duhet të ndryshojë kushtetuta. Apo jo? Po, Përse po. është shiko, do guxim të madh të kërkosh ndryshim kushtetutës për një gjë që nuk është emergjente. Se ne kemi bërë paçavure kushtetutën, ndryshojmë kështu me një të rënë të lapsit, po kushtetuta nuk ndryshohet kështu, ë se bëjnë palët pazare. Ulet Berisha me Ramën 2008-ën, ndryshojnë sistemin zgjedhor, e bëjnë sistemin zgjedhor në mënyrë e mbyllin komplet. Mblidhen në 2024-ën e bëjnë lista hibride, gjysëm ashtu, gjysëm kështu. Dakord, dakord. Pra, është kushtetuta është një gjë e shenjtë dhe nuk ndryshon sepse është një kërkesë që vjen nga prokurorët ose një kërkesë që vjen nga ana e politikës. Shiko, u përmend këtu Regani, mund të përmendim edhe shumë kryeministra ose presidentë të tjerë që kanë patur impakt të madh botëror. 8 vjet kanë qëndruar ata në mandatet e tyre. Pra, 8 vjet, 8 vite dhe është një kohë shumë e gjatë dhe quhet epoka Reagan, quhet epoka e Bill Clinton, me 8 vite. Po, Këta po tani janë 7 vjet, jo konsoliduara, po, jo, po, po flasim për demokraci hibride si Shqipëria. Po pikërisht pra hajde ta konsolidojmë, po nuk e konsolidojmë dot me me rregulla në, në letër. E konsolidojmë me simbole, e konsolidojmë me me mesazhe, e konsolidojmë me atë që duhet të jetë. Po jo me jo me me ligje, me rregulla pas rregullash. Tani, dhe dhe ka një gjë. 7 vite, 8 vite ore janë shumë. Është një kohë e gjatë që ti të mos bësh dot atë objektiv që ke patur ligjërisht. Përse duhet të jetë një prokuror 15 vite? Përse duhet të jetë një kryeministër më shumë se 8 vite? Më 8 vite janë të mjaftueshme. Dhe quhet epoka e atij, epoka e këtij. Të shkojmë te kriza politike në Shqipëri. Unë nuk besoj, unë nuk besoj që zgjidhet krizë apo do të shkojmë te një Jo, kjo është pastaj konflikt kjo është drejtësi popullore. T'i kërkosh SPAK-ut të ndryshojë sistemin politik dhe aq më tepër që duhet të jemi realistë dhe t'i përmbahemi strikt atyre që janë termave dhe publik. SPAK është një organ hetues. Dakord, më dakord. Dhe në një proces gjyqësor SPAK është një është në konflikt interesi. Ore, kështu duhet të jetë. SPAK, por ama jo, drejtësia, jo, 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 po drejtësia, drejtësia u përdor në Rumani, drejtësia u përdor me Berlusconi në Itali, drejtësia përdoret tash. Dhe çfarë ndodh? Është çfarë ndodh? Ne po flasim ajo që dim. Kështu duhet të jetë, jam dakord unë. Unë po flas ato që di. Unë nuk jam në tryezat e diskutimeve të grupit të 300-ve apo të masonëve dhe të them gjëra që nuk i di. Pra hajde bëjmë konspiracion, unë s'jam te ajo pjesë. Unë them ato që di. Dhe ato që di, po them këtë gjë. Jo, po pse e konsideron diçka të pamundur, diçka që prokuroria po s'është normale. E kemi parë. Nuk është evolucion normal i shoqërisë. Në funksion të politikës e kemi parë. Nuk është evolucion normal i shoqërisë që të ndërhyjë drejtësia penale të rregullojë klasën politike. Nuk funksionon, sepse ka një gjë. Jo, ka funksionuar. Jo, nuk ka funksionuar. Kush tha? Ato kanë bërë ashtu e nxorën nga politika. Jo, s'e nxorën ashtu. Berishën jo, ashtu po e nxjerrin nga politika. Jo, jo, s'e nxorën ashtu. As Berishën nuk e nxorën sepse i ranë të gjithë akuzat. Akuzat i kanë rënë, në ja është jashtë. Bashkë me dhëndrin e tij është jashtë. E shpallën non grata, e arrestuan, jo, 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 e dobësuan, jo, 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 s'është e vërtetë Redi, më vjen keq. Po të korrigjoj, non grata nuk e shpalli SPAK, e shpalli Departamenti Amerikan i Shtetit. Tani jo, të jemi korrekt. Unë do të jem 100% korrekt. Unë po them si u dobësua. Po s'u dobësua mos u kthye po, prapë me 500 vota. Po goditja penale i dha ato që i dha tash. Po çfarë i dha? Asnjë gjë s'i dha. Ja ku e ke u kthye prapë dhe demokratët nuk e quajtën fare. 500.000 vota mori zotëria. Ishte materializim i vota mori, mori zotëria. Departamentit të Shtetit. Jo, s'e dim atë, Departamenti i Shtetit nuk e ka akuzuar po, për çështjen Partizan. Politikisht më, kështu perceptohet politikisht, po dakord jam me ty, po gjithsesi. Unë nuk flas dot pra ti mendon që nuk e di. Nuk, nuk do ndërhyj. Dhe jo, nuk është puna nuk do ndërhyj, po nuk duhet të ndërhyj që të ndryshoj po, sistemi. Sistemi SPAK, SPAK duhet të kapi të korruptuarit. Pse nuk e kërkon imunitetin për Ballukun? Dëgjo, SPAK duhet të zbatojë. Për Veliajn e bëri, e bëri me me një shpejtësi që SPAK-u dhe tani që ta themi të plotë, dhe GJKKO-ja, sepse SPAK është konflikt interesi, sepse është organ hetues, është njëlloj si avokati, dhe është dhe GJKKO-ja. Po Unë po them GJKKO-ja, e cila është arbitri. Pra, nuk po flas për lojtarë, po flas për arbitrin. Nuk mund ta bëjë drejtësia këtë gjë, sepse nuk është natyrale. Unë jam në procese që vijnë natyrale, demokracia duhet të jetë një evolucion natyral, nuk duhet të jetë një evolucion i kontrolluar, sepse në qoftë se është i kontrolluar, nuk do të japi rezultatet e mira, prandaj nuk, unë dua që drejtësia të mos ndërhyjë te politika, unë dua që drejtësia të kapi politikanët e korruptuar. Po unë nuk e di, për shembull Almeri thotë që SPAK është një pulë e lagur siç e tha. Jo, nuk është e vërtetë. Për rastin Balluku, një nga personazhet më të njohura të sportit shqiptar, ish-drejtori sportiv i Milanit, për të cilin mua më ka ardhur jashtëzakonisht shumë keq që e kam parë në atë pozitë të vështirë, sepse është një simbol i shqiptarëve jashtë, të jesh drejtuesi i Milanit për një vit siç ka qenë Igli Tare, është një krenari e jashtëzakonshme për çdo shqiptar. Pra një vend me 3.2 milion banorë prodhon njerëz të këtij kalibri, mua më ka ardhur shumë keq për akuza penale që janë ngritur atij. Po akuza penale ne dimë shumë mirë, mbrapa për çfarë bëhet fjalë. Por Klodian Braho, aktualisht kreu i SPAK-ut, në ndryshim nga zoti Dumani, ka një qasje pa zhurmë, por jo më pak eficiente në aspektin ligjor. Prandaj ne nuk e dimë se çfarë do të ndodhi dhe nuk dua ta paragjykojmë. Unë nuk kam thënë asnjëherë që SPAK e mbarova. Është pulë, nuk kam thënë asnjëherë që SPAK është dragua, por SPAK duhet të jetë një institucion që zbaton ligjin. Mos shikojë fare te politika. Politikani i korruptuar përballet me drejtësinë. Pikë. Kjo është detyra. Dakord, dakord. Brendon, si e shikon këtë opsion që po diskutojmë? Domethënë që nëse palët shkojnë të palëkundura drejt rrugëve ku janë nisur, normalisht nëse shkojnë ashtu përplasja është e pashmangshme. A mendon se do ta zgjidhë SPAK situatën? Para unë mendoj që SPAK mund të ndërhyjë politikisht në kuptimin e pasojave. Pra, SPAK nuk mund të niset që të ndryshojë skemën apo platformat apo mjedisin politik në Shqipëri, por pasojat që SPAK mund të lerë me veprimet e veta mund ta ndryshojnë sikurse e kanë ndryshuar. Arrestimi i Berishës, i Veliajt, i Ilir Metës, padyshim që e ka ndryshuar mjedisin politik në Shqipëri. Vendosja nën hetim e dy zëvendëskryeministrave, njëri në arrati, padyshim që ka ndryshuar mjedisin politik. Çështja është që shumë njerëz do donin që të ndodhte akti final i arrestimit të Edi Ramës nga SPAK. Ajo pastaj do të ishte ndoshta edhe finalja.